Kriza energjetike ka bërë që shumë qytetarë të gjenë alternativat të tjera për ngrohje gjatë dimrit, por qëmimi për ngrohje me drunj apo pelet është rritur dukshëm. Dikur një metër kop drunj kushton të nga 30 diri në 20 euro, ndërsa tash nga 70 diri në 100 euro. A dhe kemi mor, po që kemi marë, por qëmimi u rritë shumë, u dy fëshu për e vizit kalumë. Jemi qëka që mjërën dalë u shumë, po zdruë. Ministri Artan Rizvanolli ka këshilluar qytetarët që të izolojnë shtëpitë, të mos shfrytëzohet energjia elektrike për ngrohje, por të gjenden masa të tjera eficiente. Këto rekomandime për njohësin e energjisë lulzim syla janë të mirë së ardhurë, por pak të vonuara. Pas mundësi të në më herët këtë drejtim, që të identifikohen potencialet edhe të pikave të kursimit edhe rekomandimet financiare që bi bazën e mekanizmave A i konsideron se si qeveria do të duhej të dilte me pako subvencionuese në mënyrë që qytetarët të përkatiten për alternativat të tjera të ngrojes në mënyrë që të kursejet e energjia elektrike. Pa diskutim sepse kjo ndërlidhet jo vetëm faktin kur kemi kriza energetike, po edhe si rezultati në shkrimit shumë marveshjeve që kemi tërkomtare për arritin e cashjeve, qoftë me burime të ripërteshme, qoftë në fushën e eficiencës të energjisë, apo të dekarbonizimit, përka si së ndotjes ambientit janë uh, masat që duhet ndërmirë nga ona e qeverive jo vetëm vendit tonë, po të gjithë Evropës. Edhe këtë dimër qeveria ka para se do të ketë krizë energjetike kur të rritet konsumi. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë.